Ditë zje në familjen e miri e braz, nan, ti që me dhe jetë sot më le. Unë desh me probleme shëndetësore, ndëron jetë nëna e miri e braz. Këngëtarja miri e braha nuk gjendet në periudhën më të mirë të jetës së saj. Ajo njoftojnë djekësit në mediat sociale pak ditë më parë se nëna e saj po ndeshet me probleme shëndetësore ku postoi një fotografi me të ëmën, ku shkroi nën pranteje deri në frymën e fundit. Por për fat të keq, ema sot ka ndëruar jetë. Lajmin e ka bërë me dije vetë këngëtarja nëpërmjet një postimi në llogarinë e saj personale të Instagramit, teksa ka shpërndar një fotografi me të ëmën ku dhe jep lajmin e dhimbshëm. Nan ti që më dhe jetë sot më le. Lotët nuk po më lën të shohe të shkruj për ty nan. Uroj të shihemi në parajs nan. Janë fjalët e shkruara për nënën e saj, nga Miri e Braha.